TV Mitrovica, MMI, televizioni parship në rajonin e Mitrovicës. Azhok? Ha? Qa po kërkone ju këtu? Një djallë bëjom ka e lypi, ma të voglin, sugorin, po... A kom më më qymë që të dritëm i më këthy që nëjse s'pashë? Jo lutëm nuk mundëm se në nevojitëm për skenë. Po, hajtë me burë që si këni këthy këne, këthen edhe herë që nere. Po në nevojitëm për skenë. Ane, ane, e kom unë haletin tem që shkoj ku në baton. Me sapi paskaroj blok për jafus agregat, shka me bundesh. Jo, që po bojka. Ufa. Ua, që ma ka rrëtlu zemrën qaj që atje, më ka përgo kretë në djollë. Kadal, kadal. Ftyre në gjëfshme, Allah hile, kush jeti se po më përgohësht ftyre në gjëfshme. Unë jam Faruk Begulli, kryetari i komisionit. Faruk Begulli, aj artisti? Aj. Eu, Faruk, eu, si që që ma prumëzoti me të po të gjollë, ma e? Pi, ha, Faruk, bre. Pa ti ma kur të akum një zonin. Vëllohi ku menu që je ma plak se unë. Po s'ta pas kalon hiq mare. Vëllohi. Vëllohi, Faruk, tash pa t'lasi e vlodit. Sa lushe atje, s'ma konj ke Faruk. Lushe ma të lushe dhe këtu në tonë filmat shqip, që atëherë më përshoj ke borkit. Qërë Faruk e ju burra, pa drejtuhin aty mas pori që ke ma kalauzi këtu edhe këtë ti me zhlisi. Se njeri kur hinë në të burrë, së ndelë bashkë a shkallaj, edhe për ju kalëzaj hallin tenë. Një djallë për Faruk, një djallë më ka hupë. Që atëherë kur doshti me në hupë sërpi tonë, po Allah i gjeleshonë e husë kishë pas tonë. Po nashtë edhe s'pat fajë, marë Faruk, se hini tuta në barkë, e i po që i kënë goti tonë. Besa dhe burra, ko gjëtë në gjëfë shumë, marë Faruk. Me mësusa, me profesura, doktura, akademika, marë Faruk, avokata, hoxhallore, pa amet, gjenonë zemin dhe e hësë kemi posë. E raj, ju s'bashkan gjithë tonëve i qiti bëthë në stonëve, qërë Faruk, vëllohi unë me plakën tamë, se këm lu komën për vatonit. Të fakt, dikën ki me bon, se me bon. Ma mirë le të mjesin e në vend tamë, se një zëtë e dikun. Bile këm lojnë fjallë, marë Faruk, thash, e gjeli që i pështënë, edhe i mërli që desë nuk ka. Vi që shumë kanë tullë të badihova, o, Faruku. E qaj djollë, qaj djollë. Sikur mas me pasku në jemi se... Nej se Faruk. A gjok, ne kemi projim pranus këtu. E mura vesh, Faruk, e mura vesh se që i cëp her jam që atje për josh në dhe i posh. Ishin bon grumë më dhje me qika, marë Faruk, Allah, Allah. Lëpe kije bashk, po e thash. Hilbet në adi, më spezon dhe djollin temë që aty se kërë gjako qefë më bunë Gjamal. A gjok, a gjok, nuk i thuet Gjamal, po aktor. Që aty ti vjen, marë Faruk, që aty ti vjen. Mi morë gjinë në përguj, mi shtramu, me bunë sigur ata, që aty. Faruk, në të kumë po edhe ty në përkasetës, i kumë po edhe këta tje që është po keqovin. Vëq vëllohin, me ty nuk mu ka kesh. Sa glom, ti je artist, nuk je Gjamal. Ja, vëq, qëre. Më kam shku dhe vjetë, e jo më plokë, se për që si kongë e vjersha që po boshin gote ata mu pravu që tu, te në së baju kësha mojt, po... Mira, Gjok, të regom një, a ju kujtohet ndo një vjershe të në herit e vjetër? Po... A në thunin një? Ngoj... Shqiptar... O, Shqiptar, ngojnë bre posh zutin. Pa juve kur ndrisë mund del Shqipnia. Ha! A qështu do një me që motin, a? A një mot tash! Kryo dërgoj të bordin fat për e një, flamurin me në ngrit në vete. O, Faruk e jo burra, na Shqiptar të haleshësh me shështë që në ra një dije. Po të alonë Shqipnin pa qërë do të bije, ma? E s'ke nërbegin, e të portë, qështu du me harrua, nga në Shqiptarë. Pa i dhonë në shëjshojt besën e Zotit,
Se për atë dhej, i kem urvat pa ndo, n-n. Tek qatë herë, u thumë anë miqve të marë njerëzimit, se në qitë vend neve nga ka prungë zoti, e shkrujn piktushit kur, hiq, pa u shkrujn stina e dhe muti. Ha, pa kujti? Shumë bukur a gjëf, e veqe apëm të regoni, a e dini ku se ka shkruar? Faruk, që tu mos më mështë, vëlloj du se e vladin, vicitohen sun të thëmë. Në kanë shkojsh da jak gjanat të sërpit e shukum thonë. Jo pa t'kaldoj ty se marë njerin qofë, vish n'goj sen. Edhe nana t'voksin tur i kene lezu dhe sane. Amo t'inza. Edhe na kena dorës vatonin, u Faruk. Se aj që se dën vatonin e dën. A gjokë. Jo po për i fjollë guje shko njeri. Ma bon halat se nashta e zgota. Faruk, du me dod me këshyrë që knese me sa pa pezen bu grungëmëll. Jo dëshroj me e zhjetë jalin a gjokë. O, gujet lumbre Faruk, vëllohi isha orë me të morë ngryk, po ka ke hinë felë që atje tash tek që hinë ranë tonë dhe... Falnerit, e valla! E valla! Urdhroni ju lutëm! E më vrëma? E më vrëma. Si quani ju? Melisa Koshi. Sa vjetë keni? 21. Farë në zemë se keni qenë? E shkërqyshme. Të bukura e keni përgatit projim pranus? Po. E kam përgatit një monolog edhe një poezi. A të filloj me monolog? Da. Ishte tërë burg, binte shi, fryente. Gjithë ka drita të fikura e heshtje të vdekurish. Fillova të ecja dika. Më bëriva të varezat e më dhatë katunë. E ndjeva se një pjesë e trupit tim më kishte braktisur përfundimisht. Dhe tani, kërkoja tje pja frimarje shpresave të mija të vdekur. Shumë bukur. Si e po të temni, thot? Meliza. Meliza, ku keni qenë ju gjatë luftës? Këtu, Prishtinën e Zbrast. E jo, profesor, ku keni qenë natën e parë du pardimeve? Këtu, në Prishtinë. E natën e dytë? Në Prishtinë. E kretë këtonë e tjera? Tanë kohën. Vala vrësër cara e në vrekua, i pe kret ikën. Kur kja vosti me nejt, kjet ikën dore njashti që të mbëftën stëm, e tash po vim po të shesim patriotizëm, profesor. E vrësër qëfar fore, natën e parë kur i ra nato. Ashtu desha me dhe cigare dhe s'kisha shkreps, ljup shkreps, kërka tërë, s'kishim rrim. Veç kur për njerë o zdriti që ka bua. Veç kur Solana tha, kalle brëmelit. E vrësër, u kalla pikzimit, shumë u këzova, ashtu edhe një veç. Dikur valla janë isa mu tut, ashtu mena isha kesla e dezinformatash. Veq kalloj kjeti që shina kopja, ti kina pas do kusherit kushereve. Ata e prono kusherit e vetë, unë asë që njef, shana nam peke, po që ka jem kusheri, i kena. Babim peke edhe një që vetë marrë dut mja qelderën e qështu kalloj kjeti qësh, o hajke buka me të madhe, profesor. Makarona për mëngjes, makarona për drejk. Besa dikur mëngjesin e kishim hanën, drejkën të mërkurën. Dikur me dhe profesor dhe pa shëqer, këta krejtë lëpshin me pi kafe, shëqer s'kesh, edhe u dufke bi bo kafet. Hajtë orani mi vetë dhe i veqa, qar kafet vini? Do të omljat mesu, unë kitë kafet jetë dhe i bësha, dhe ashtu ma si që i pishin, a ju përqin kafet, bo shumë të mira, durë të ljumë gjithë, njerës që astru lushu, profesor, njerës zreshin, apu pin kafet, të omljat jetë të atë mesu. E, pak palire me kallu, profesor, vëq, ashtu kur bishin me flajt, dyshek, era nërësjetëla. Dhe që ka li unë krejtë, profesor? E, dhe profesor, që ka ka ndodhë? Për me marë në kërë. Në njërë që ju lutë. Ajde, njërës ka nikë për vendit vetë që ka ardë mare, mu me marë mare me kaldu që jam dashuru. Ashtu e disha që luftë e krejtë, veç veç atë ka va blakë, erdhe një fartipi, ashtu kur se kësha po. Ashtu do syza, so funi tegëve, jo, ka të këmishës, kështu mi gjemë për profesor. E kur bishim me fletë, na këtë bishim që është në mi teshë, atë një minja qyshë me qimë. E ka dherë ka dole i deshke, i deshke pijama. E pijama ti ka pasë të kërësta me vikë, shumë rëzër, më kalke, shumë një një partipi. Du që asë luftë, asë kur gjatë të në vitë rrike me do formulat fizikës, matematikës. Në po me vetë diqka profesor të përgjithke me do kalkulator, generator, shumë e jërë më kur që s'ke puna t'i ardhë i dit një këshin alë, edhe që shishim bo njërë të paniquar në bak luftës, ashtë, këko, këtë një për i kemë pishëm shpia të darim këllonë, edhe i kështë që të pa gjotë atje. E profesor, e këna pasë atje edhe një plakë, që kur e zekë e vetë se e më rafsh një orë zdelke. E kështë i këna pasë edhe ato, veç,
budem tja dhe e të nditën me do dova e frike, gjina ashtu. Veç, vala profesor së burike. S'kishe qa me bo, ashtu në një anë burat ljushit me letra, ngëshin do lajme me do transistora, në anën tjetër do graj, kina pas do graj që veç panik din me bo ashtu, ti dhe kanë me nabrojë, kanë me nabrejton dhe! Ha kështërim, rujo për pikëqirin, halijan të në tene! Kuku profesor më rëndë, va kjuk që sa sa e diken me për pikëqirin, halijan të në tene, plasho. Ola profesor, i kishë marrë mali me po dritë. Dhe ditë shumë pak që që në goletëna. E gjatë natës me do qira edhe drita të në shumë e zbetë. I kina pas një të mi profesor që e mëno i këtëri. Zdike që o ljufta. Zdike që o s'ka. Edhe lykje një adhe qire lykje dritë. U detyrojshëm në tavlinën e trebezarit. Një adhe një qire dhe a hitës aty. Një qire dritë. Shumë zhëmë. Kuku profesor lajmet, kam kam bo nervës lajmet. Më si keni në gjurë asysh lajmet të televizionit shqiptarë? Ta në kohën. Profesor, qëfar dezinformata, më vak ljufte e pa mundur. Ashtu, një natë, profesor. Para disa qastesh u granatua lagje e spitalit. A, profesor, unë lagje në spitalit për balkonit është, o kinë sarët vend vet, a ju granatu, të nesër mënë. Si pas disa të dënave, të gjithë banorët e lagjës bregu i djelit i lëshuan shtëpit e tyre. Profesor, unë e banoj bregu i djelit, minisia alof në kishtit, se kishtit kërkon, për në pesha me telefon me krejt, a jo, veç dezinformata. E, që ka shë mos ljuftës, po takoj me një shqiptar Shqipërisë dhe të rëgaj, a i po më thot, e po mirë, ku shë i thonë të këto? Më t'i thonë, Besa Çeku. E po vajta mirë, Besa Çeku është Kosovare, apo shqiptar nga Shqipëria? I thonë, Kosovare. E, a i ka këtë njëra dhe në vetë, si ti me të padrejt e akuzonë shqiptar të Shqipërisë? Besa mirë e kishë profesor, ku kur gja ja profesor, po doj që vele me Valentina Saracinin. Qëfar panikja ashtu në kotë luftës? Një person i cili deshi të mbetej anonim, pohon për kufomat e mbetura rrugove, për lumin e gjaku që po dirvet në tërë Kosovën! Ku, profesor, qëfar panikja, far zoni në kotë luftës ashtu? E kina pas një shikë që lyshi me letra, na? Dhe të ashe e sartë që një ke zoni Valentina Saracinit, ashtu dur të ju dreshu këtë letrat në përtoki bëshin. Ola, s'kishë sa me bo, profesor. Shumë bëshë nervës. Dhe kisha ma fjeshtë e njerëzë të pëngojke, bëjke nervës. E, shumë djenje kej që mos me di që ka përbojt me ty. Ose ma mirë me tonë që ka përbojnë me ty. Që kisha që me bo edhe të nëjshë. A qelë për mu pram vera, a zbarë për mu jo ti, a kotja mu në njera, a kot jam tu e prit. Profesor, për qëtë aty në tizve, këmë këmëtu së mirë me tu mirë, profesor. Sa është njërë me se një lirë, profesor. Edhe pësa, profesor. Gjësë aty një ditëve. Kome nusë, vjen dita, kur vim, pra nusë. Një lutëm që të thoni, po ju kuptojmë. Meliza, mundë një me vazhdu? Po. Vazhdo një me poeziju, lutë. O njerës të fjeshtë, ju dua. Mund që shërbej si ushtarë, si besnik i vërtetë. Vetëm me mua e jani, që t'ju rofej të vërtetë. Dhe ta dinë u thecat lartë se si jemi as të shurdhër, as të verbër në politikë. Jemi këtu, të lirë dhe në lirë, të gjallë dhe të jetitë. Meliza, falënderit, e kryt projim për nusë. Natën e mirë. This fourth video M1. Urdhërani, ju lutëm. Ju lutëm. Ju lutëm. A keni ardhur për në rëmë? Ju lutëm. Urdhërani, gëni. Imrëma. Imrëma. Falem, si pëngova? Jo. Më zdi shumë ko komisioni aktrimit, vre?
Unë jam kryetari komisioni. Po? Mirë, këta që shkaj të bëhë këtu? Publiku, provimi pranusë është i hapt. Aha, i hapt. Do me thënë që së mjapin këta mu aplauzë, vë një mi mirë, a? I mirë jemi. Zonja Zëtërinë dhe Dashamirë të ardhë, a komën si aplauzë për mu? Pa ne, shumë, në të një mirë, eca! Ku për shkoni, ku për shkoni, ku për shkoni, ju lutëm. Eca lau, kry! Jo, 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 lutëm. Ja thënë që si t'jap në një aplauzë kry. Ju lutëm. Sparit ju dëgjojmë, çka keni pregadit, e atëherë e shojmë. Ani dhe mirë, më shka mja njështë. Me çka po dani në shumë? Falë për da me shka për dani. Vetë që leguen, lë thuj lë të apëj. Vetë që leguen. Ju lutëm, çfarë keni pregadit? Falë për da i më shka. Me çka po dani? Me çka po dani me fillu? Da njështë imi tim atë bërë. Shumë bukur me imi tim, urnoni. Edhe ata i kishtë të se për bëngon? Urnoni, ju lutëm. Kafsht. O kafsht, se se njështë më thonë një pëse mimi tonë, pëse mimi tonë, apo kafsht? Shumë mirë kafsht. Pëtaj mi dojtë qenjën e bëtë së sefë, një kështë një stama dhe. Apon? Bukur. Edhe pëtaj mi dojtë që shukon për para dhe që shukotash. Mas paj pëtaj mi dojtë që shukon për para. Urnoni. Më së dutë veshë. Shumë bukur. Ba, jo, bukur dhe. Shumë bukur. A do mi bata që shumë tash? Tash? Po, tash që shumë. Urnoni? Që? A të bëllqen? Shumë bukur. E të regomni? Qka i ka ndodhë këtë fiqen? I ne me zbeti që në ka ndodhë. Zho puna! Ky qanë pitbull, pitbull i si, e ka pasen një kontrabas. Po prej se ditë që shkoj luan koka në rëmbuje, bësa se prej kontrabasit ja po një luan. S'ki shami po luan koka në rëmbuje, rrake qani për dhe dit. Ka pun që dit. Dhe që kjo nuk ka mirë, ka rrit bak. Së ta shaka njës po po fjalla në do qeshë, s'ka një dhe heq me luan koka. Merë, merë, E bëlla t'i ku përgatit që... E poezin, ju lukë. Në tash, t'i dhe njerë dhla plaus... Poezin, ju lukë. Urmoni, urmoni poezin. Poezin, qarë. Poezin. Poezin? Poezin. Poezin dush mingu mirë. Shumë bukë. E dush mingu mirë, si ka emocionit. Urmoni. E gati. Filoni. Kurun t'i ta shohë, syrin tënë të zi, me njerë me të shohët, Një malë në zemër. Kër unë ti të preki, buzën, me këtë timin, kishë të njohë, me njerë më dyrdhët, lumi në të dhe. Aaaa, sa mundova dheri sa të gulla, në kokë që sa shumë të dua. A bëjtej? Shumë bukë. A ba jo? Shumë bukur. Vesh, prapa me mdo, prapa me mdo. Sa e që ka pa me e ju ka që? Mirë, mirë, mirë. E dëgjum, e dëgjum. Ju lutëm, e dëgjum. E dëgjum, shumë bukur e keni. Shumë bukur e keni thonë, ju lutëm. Që me se duve? Ju lutëm, shumë bukur e keni. Shumë bukur e keni thonë. Shumë bukur, ju lutëm. E tregomni, a keni përgatit tregimin popullor. U kretë për dhati këmë përgatit, atash. Urnoni tregimin popullor. Tregimin popullor, qka? Tregimin popullor. Tregimin popullor, a bërë shtos dhe tregimin popullor. Shtos? Po, shtos, a bërë? Bërë. A dina qëtos i me budallën që thot ju? Jo. U kon një budallë. Edhe, u kon një të hecë, një qedrë ku të hecë, dhe me thonë jo budalla. Edhe budalla ka vetë ato me shkizat, a i ka thonë jo. A u kryja? Këtos, shumë i mirë. Por e mirë, o të qaj... A u shumë. A u ajo. Shumë i mirë. A u ajo. Ju lutëm, shumë i mirë. Shumë i mirë, tregom një ju. Si qua... Ju lutë, shumë i mirë. Tregom një, si qua një ju. Une kam e në duke gjenë... Do më tjeli duke, do më tjeli gjenë... Dhe që mund më tjeli duke, a ba? Shumë mirë. Duke. Këta di shka e, mësë në tërë sot duke, a bo? Ajë që të tërëm gjinë, gjinë që tërëm. Mirë. A bo? Gjinë, a? Jo lutëm, gjinë. Ali, urdo. Gjinë, ku këni qenë ju? A di shka e, urdo, a ka mësimi mësë në tërë dhe gjinë?
Hajt për lema mes ma shkurtosët, vetëm duka gjin, hajt. Hajt që nërështë të shumë në po. Shumë e. A po, duka gjin. Mjeri, ju lutë. A morën vesh. Duka gjin, ha? Tregom një duka gjin, ku keni qenë gjatë luftë? Qysh? Ku keni qenë gjatë luftë? Shënë në tek, vëlla, thëmë për vetëni, kërë konë gjatë luftës, kërë konë gjatë luftës. Ku kam pasë më konë gjatë luftës? Serbia? Ka që dhe një Shqipni, ku tjetë e kërë konë gjatë luftës? A të shumë i dhajnë, ka të palidhje. Do të gazdu? Vërnani? Që ishim i konë të lajnë shpi? Në banesë, vërdej, se na kemi banesin ma bërë. Baba ishë na bërë. Motra vogël ishtë pëllit me masin. Mame ishtë do kështë do tesha, unë ishtë atë ngu kongë patrësika i të ladhen të tonë kësmoka. Në që ata ku t'ja ka njësë motra vogël, tupak, tupak, dhe shpa tupak e me në gomë e të ladhen, aaa. E, që ata të ratë bala, blaa. E ka pa kolonë në të esë, ka mënosh dhe protesta tjeta. Ha, ka pas dhe protesta tjeta. Ka zlati, e tranë të ku protesta tjeta, zët. Hec pas dhe ka protesta tjeta. Mama ka loni qinë. Unë e ku mlonë smoka dhe ku mlonë televizionin dhe lejtë, është që e ku mkapë motrën, masën e... Naga të kolonë, kolonë e papët e papët e papët e papët, drejtë sa që në trenit. Sa që në trenit, në trenit papët e papët e... Vaj bacë! Hatë babës bacë një protesta që e në trenit kërës ku po. Ja, vaj, dejmë bacë! Jo, pasë me shku në bacë, në është të më për trenit. Pra me dalë shku dejmë bacë, duke me ecë, bukë një co prukë në përshina. Dhe nga thamë në zdini për ishinave se ka mina! Po, nesëm qështë, në tamë anë i minisë që a ka njësë mutra vogë. Qisha, qisha, qisha. Thash mamës e vogë, mamës e babës, hes një dhashtu në krikit punë. E më nalë me njësë gajtë, që thash mutra në vogë. Haj, qisha, qisha, bërë qisha. E po në qishën, e mora motrën, masën e petë në shina, për së hes gjemë rëla, që gjemë ata shbirti. Kisha i plak për paj, hec mërë dhejsha, s'mi muna me ogjit, hec mërë, s'fëj ke punë, qëtë që, dola pëshinave këtë. A, ma një pëdallë pëshinave, a të logi, qysh me dha që pëtutesh ati se ka mina? Tarë badëm shë legojnë mina, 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 se ku du të qalit për të zetë, ju du nga mina. Në qa taj një mishë, u ka shpirë ma, hudë, ja, vip, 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 tu es, tu es, tu es, ku më ka alman të mënu, të mënu, thërë, me didla që far mina të mdajmë, pa pa qovat, hajnë kretë për vinë, ku ka alman, matë atë ashti, matë a vogët, thërë, ku janë i zonin të të nëla, thak, matën, matë a prapajnë e mrapa matën, zem blatë, me ma babën e tëpë, edhe me mamën e babën e mua dhe ja, 2 minutë që jetë, dingë lojë shimë në shqiptarë, aji, ha, po së rega të, la përqi, lëqë, shqipike, s'kishe ku mishtri komë për qepë, bëlla, si gjemë pa të ashti, Krej, tri ditë kimi nëjtë atë. Se isha si dalë ma që dhe një drejt në që këtë la. Drejt, kap automatin, vratë, vrere, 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 vrere. Ma tri ditë në ma që dhe një. Ku të në ma që dhe një, që pa më që këtë la. E, e, së fa, më së fa. Ata shqiptarë të ma që dhe njës, këtë bëdallë ishën. Këtë bëdallë, hapi rri, dinar se mërshin, dinar. Erdhe shqiptarë ma që dhe njës, atë një ma këtë. Ata dha me vini dhullë, po më rëgjishko që zbi të detaj, në thonë. Këtë kohë ndaj, papare. E të janisën, hila më punu, zurrike. Janisën organizatë atë humanitarë si këpurat në dalë. Shkoj me organizatë humanitarë, thashti mërë zurrike, thashti punaj që sa rri. Hina, ta durshmi në tekst për gjithë, thashti shpish punë mërë, shka durshat kini qëtë. Ja, nisa zbo një punë, pra aty i dola. Dak, pijem me organizatë qëtër, për parë se më shku organizova. E mora vesh atë kërësorën që shkani një femi në konë, Carol e ka po femi, e Kanadës. Shkova të e pëthala, shbirë së një hotë, dhe ea, muzikë, telefare. Ti mësoja tri katër kongë, katër kongë, a këtë ishtë? Edhe ta, pa të shkova të, ta më këmë ca katën djetë, tak, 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 ti keni dhe, ta, ta, e, ta, dy në onë, të në onë, mishë, thash, jes, jes, e di, thash, mësë përbërzi. A, tja, këmë njësë një ata. Ta shko, Carol, I am gonna fool. Darling, I love you, know you treat me cruel. You hurt me, but you make me cry, but if you leave me, I'll surely die. Ta këmë shetë djerë, ta, thash, ta këmë i shkash, ku këmë i, hee, ju me sani, alo. Ta, djerë, thash, hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes, I can see it in your smile. Let's do it, this is how, this is all, this is shit, this is freaking everything is up here. Oh, rasa, mi me deshi ma krogen, te po dollar ishi pa fore. Ma me babës vishu shama po, u mërësit e një njështë mërësit në dima. Së reke mra dhe tas kishë shama po, ja dhe shikë që si më shunë që kësë më kam e tjeq. Se si o bo ma rreshe a flap i fore në kusumë. Ta shma thej kush banjesë të mëri, shama po mas leve, di më shkaj matë, me këtë gazës. Dhe kemi shrit me pa fara, pa shtaj ka shetë kjeve dhimi makë, që pa ati ma kjeve, pa ati ka t'i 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 Fu, flash mara, bre, fu, bre! Kesh ka mës! Mës pak nga do të kojsh mara ish, doj njërë, zhë, mëllar! Etja, iki!
Eksu që, bëfën së ma tje, bëfën së më duho, u kineqen. Se drago ljupi për rjunë me familje, sa ta për fundi e ku mërshu njënit me qëra, në organizat alem ka pënej, besa mama me pamen, a lërë ke shesin të ndima që i në marrë vetë njëjtë. Shumë mirë. Po të shumë mirë, dikë bëfën e fatë. Jo, lusë. Mirë, duka qenë, ha? Po dhe duka qenë. A e keni përgatit monologën? Po për Allah, këtë ku përgatit monologën. Nuk thash këtë ku po veç çele gohet, ta bëj. Ju lutem monologën. Me çka bëjë? Monologun, ju lutem. Çfarë është për Allah, çe sa mirë monologun, monologun. Lum. Alo. Sa ku po për Allah monologun. Hajde të ndjen. Mirë, mirë, çfarë? Po Allah, sa çfarë veç monologun mos të. Hajde fol, çfarë gohet? Tu i bëj zeka po zeka, ha. A doni edhe diçka me na tregu? Do të çinë, do të çinë. Ju lutem. A për Allah, nëse çka keni përgatitur? Ha. Çka keni përgatitur? Ka doni ju? A dam patë buksu? Pse, a këni qenë buksera? Po, kam qenë buksera që më kanë disfalifiku. Pse? Pse, pse, në teke trenjerë, pëtë në regullat. Shumë mirë, urdoni. A dam patë më shku ajo? Urdoni, ju lutëm. Qe? Shtur, ringjër. Mirë, me kënë dhe buksu në tash? Me kënë doni. Qish me kënë doni, përla, i gjoma një e ti me kënë doni. Unë e s'kela borë që si s'kela një e ti. Gjedhën e ju vetë, kategorin e juj. Qe, a bën me vandër li fillit? Shumë buk. Po. Vanë në lëfilë është pak me gotë sunë, pak me gjonë sunë. Qa? O lëfilë? Qa ki mërë ndesh? Ka, ka, kështë me të pasë më gërveshin? Ja, së frejnë më ti. Ja, shurë shurë. Ja, së frejnë. A bërë dhe tajsoni, mërë la. Së mirë, urdoni, urdoni. Tajsoni, a bërë? Qa tajsoni, më i shku sunë, më i shku sunë. Tajsoni? O, është të bashkë o lëfilë. Qa një po më ashtu në vesh? Shka? Këtën, këtën, unë ta, kaj ta. Ma garë, bre. A dajte! Unë jam mizë, mizë jam për ti, flutëm! Ta, kaj, drap, përbi! A dajte! Unë e gjithë dhe të peshën me jakëm qitë. A zizën me njakëm qitë. Ta, kaj, ta. A dajte, a një po lutët. Lutë, lutët, se s'pam pulë, ej! Qa është tu? A dhe, qu. A dhe, gongi, gongi! Qori ju? Unë që unë bilkyze darvishta. Si, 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 si. Unë që unë bilkyze darvishta, që bilenina e lëndë matë dorë dhe ka kishë këta këmpru. Falderit, të regom një nga vini ju? O profesorën vi për pëshotit marë, po që të ashtu bujë bugën, profesor, se gjysa e katuni tëne kanë zonë banetë që. Qëre, profesor, me Rezovit, me Zimerovit, me Mahmutovit, krejt, profesor, veç na darvovit, profesor, ju. O, gazana nuk e lëshojnë avatonin. O, profesor, na dhe gjatë halakomës luftës i nakon vatan tuni. Veç unë edhe motra e me movja zhëmëria këna donë shtetet huja. E në cilin shtetë kështu? Që? Në cilin shtetë? Shkup i e nakon, profesor! Shkup? O, profesor, mas dhe ditët bombardimet, në rukë i tuta. E të mro shurti mu edhe motrës e move zhëmërijës. E po me një kërë këshive, ja nisi nona me bobën me kojtë. Nëjse, profesor, në kërë një këshive e përshkup. Te gry ka kaqanikit në nalën policia. Pa stop! Shqiptari! Stani të kërit, në ja nisi më drinë. O, profesor, më trajë me modhja zimria ma bëjke. Pri shiftyrën, se ti e bukure po të morin policia. Profesor, zisha qysh me prish ftyrën? Profesor, ata në këqërshin drita cini të një këqërsha qështu. O, profesor, pe kotër me 12 më dalqin. Nese, profesor, atë pështu më dëqysh e unesëm për shkup. Kur më rrim e një farve, një u thërke blot. Shka me po, profesor? Gra, mi, leq, leq, pis, leq, profesor. O, profesor, atë këm nejtë ditit. E të mbro ke shura? E zisha ku me po, profesor? Motra e me mozë e zimri ama qiti një qipit. Unë ula qëtu. Unë
Që të një Prishtina liqë, të më profesor? A, profesori ka po 7 fmi? Jo, 2, 3, 4, 5, 8. Edhe ti që zbojke? A, kuku për ju, dhe shka ju ka gjithë? A, kira me dhe këtë ton ju, me gjithë mu? A, kuku! Na, to po vjen njoni! Edhe ti thë, jo, bre, se s'kena me dhekë, o, kena me dhekë! Ke s'kena me dhekë, o, kena me dhekë! Shuj se s'kena me dhekë, se s'pëti se e dëmë! Profesor, këta dhe tu po lomu pëjtu të s'munal shura! A, profesor, e kena posë edhe një pljokë! Që që të nga ka pas fru shpirtin? Di që shbëjke? Ku, ku! Krejt! Qezin! Shka ja ku mbo të qika? Që 15 vjet! E ku më harru në Prishtin? Ashe dhe me mali u qikën kush që shmi a dhon? A, profesor, nësë keshëm shka me ongër e ku me boshurën a e koj ke qezin? Nejte, profesor, që shumë e zgjët me keme po dhe gja fakultetit. U përbishtuva di që ishtë duela në shku. Kur duela në shku, u këthila, i qita botën së tëmë. Më rëvesh me nonin e bobën që janë mirë. A, profesor, apo do për natë, kapanan, zizi, qaqa. A një shka u bëjtë në diskotekën Golden Night, profesor. Oh, profesor, djemë të mirë! Ha! Pi! Ri! Se, profesor, te i sa va! A, profesor, edhe mu tra me mu dhe zimri e gjithë një djojë, unë isë për Gjermani, hajri nja kena po luftës, sal që i ka u martu! Merë, ju lutëm, s'ka nga keni përgatit ju? Profesor, një poezi, një monolog, s'ka ka shkiru gazeta! Shumë bukur. A, po fillojmë me monolog? Ani, profesor! Përnoni? Monologun vete ku më shkru? A vete këni shkru? Profesor, dajnë kur mërzit në më shkruj monologje! Interesant! A bon profil? Sa e një ma e bukur në profila? Po, vitë s'po të rrug hiq! A t'ja nizi? Filon! Një lutë! Unë fanë! Jë lutëm. U shmanë, profesor, se s'pëmoj, më koncentru. Provoni, provoni, jë lutëm. S'pëmoj! Jë lutëm. Në një qështë të blasës ula dhe më ndoja për shtëpi. Mendoja për nënën, babën, motrat, vëllezrit, qenin, macën, falin, lopën, mendoja edhe për vargjët. O, malët e Shqipëris! Ha! Atë më qëjtë! Shumë mirë, qenë këtë talentuar. E di e loga më në ka thonë. Shumë mirë. Mirë, ju lutëm e poezin? E poezin se këmë shkruve. E kush e ka shkru? Shumë që jemë. O, profesor, o qikë e mirë. E zgjut me krikë veqën fakultet i ko, profesor. O, e bukur, veç ma më dalitsko. O, profesor, gjdo di dhe që i ndronë frajerat. Ani nuk jetë me shqiptar, po me këta sforet, profesor! So italian, gjerman, amerikan, i bon, i zi, i kuq, i kuq rëm, profesor! A, profesor, i thash një dit, se dhe pindron që ka të shpesh? Tha, po kam qef mi kërku, e mi mësu krej gjutë e botës! A, profesor, se di që shpedojnë, do kom, qëtërem, ta! Dë buës në grobë! Këtë, këtë po, profesor! Dë si të vërësit majmunit! Mirë, mirë! Po pëdojnë! Jë lutëm, urnoni! A të janisit! Filoni, vesë më të qeshme, a? Jo! Jë lutëm!
Jo, lutem. O, val, profesor. Jo, lutem, provoni, ha? Kur shkove ti, dashur? Nuk më thelem të mirë. Pas tri ditëve, mora vesh se je nisë për Gjermani. E unë, ato tri ditë të kërkova. Në Senko vetë një, në Neproshten dy, në Qegran tre, në gjdo shoqat humanitare të kërkova. E deri në El Hilal të kërkova. Por kotë, së gjeta, ti më le. Shumë mirë që nga e talentuar kjo shoqe. E talentuar për po dalitë, profesor. Mirë, je lutëm. Belgjizar, a? Belkyze? Më fali, Belkyze. O, profesor, urnoni. Unë di edhe me imi tu. A dini me imi tu? Një këngëtare tonë, profesor, shumë simpatike. O, profesor, masi ta kënoj të mja që lutë të lashtë. Do të provoj, do të provoj. Ju që tezës, ju që halës, ju që krejt ma halës, nanës, babës, edhe balit, për me nda nga djali. Me sa mora, 9-9-345-678, gjithë ditën të imësue, studenti, ju që sonte, o me dalë me muë. Studenti, nuk ka pare, nuk ka pasuri, hajtë moj nanë se ja bëjmë qërën, dalim Gjermani. Kalu kalu son të babe nanë, kalu kalu ju, se pa mu studenti jetën zdo në leqju. Babe nanë, kalu kalu ju, se pa mu studenti jetën zdo në leqju. Qilaja! Gili. Bravo, profesor, bravo. O, profesor, urnoni. Unë di edhe ma mirë. A dini edhe ma mirë? Dy këngëtar fenomenal. Ju lutëm. Dashurovash, se mjatë ke prit. Dashurovash, se tash je rit. Unë jam e jaman, e vokër shumë, e nuk i di jaman. Po djallë këto punë. Dashurovash, se mjaftë ke prit. Dashurovash, se tash je rit. Unë jam e reaman, e vogël shumë, e nuk i diaman. Po djallë këto punë. Ta na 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 na, ta na na. Qika, profesor? Shumë mirë. Mirë, Belgjizar, a? Belkyze? Më falni, Belkyze. Tregomi. Ka ju ka shtyrë me ardhë në këtërin? Ha, profesor, që tashtë nuk e zonë gusht. Qish më t'kallë zube, profesor? Këllutë. Po, s'po muaj, be, profesor? Lirisht edhe sincerisht në qovë se mundëni. O, rasisht, profesor! Jo, bas rasisht, se ku më liqë ju këtu artistat për që është jetë në harmoni. Po hangëshi, po pishi, po rishi gjithë ditë në bife. Edhe pëllës, ku më liqë këtu s'ko matematik. A s'ko? Po ju garantoj që i matematikë shko. Se profesor, daj më njëshe këmë posë. A u kry? U kry? Të ungi? Të ungi? O profesor! Noni? O gajem, nuk e di që këmë orë sot me këmë këru për artiste. Se se keni të regu? Po profesor, më tha, ku po do më registru? Sa është për artiste. Tha ku? Ja s'peshja të rëspija shka po bojnë për kaseta? A dhe ti do mu bo rëspisja tua? Unë thash, bësh për që ata për kam qef. Tungi! Tungi! Natën e mirë! Natën e mirë! Urdhroni ju lutëm! Mirë mrama shabun e mirë! Mirë mrama shabun e mirë! Mirë mrama profesor shabun e mirë! I lakët vetë, profesor, që shka përsi të fiksa i lufte. Profesor, jëmë patriotja, vi pikon për të gjeshtë atë të mëzhet,
qatra numër 30, mali i Robit, Durrës, profesor. Emni jem si patriot rrjedh nga familja ime, shumë patriotike që do të thotë se. Kur se përharaj, profesor, kur unë paton bargjysh jem. A pishe që do vore të kisha, krejt për dorës të eme janë. E do me thonë, profesor, që janë një jem, rrjedh për patriotizmi tina, profesor. Lasi familje patriotike, profesor, deri vonë këna qëndru këtu, profesor. Kur se harën një notë para dhe të pilët, qësha ka njës bombardimet, granatimet, nga ka morë nona, nga ka qitë, nga të sobën a lejtë pritjes me ambulia, profesor, që kur për pora se leke, se dhe ke pja unë që njëshin një ambulia. Masë ju po luftë, profesor, si kërgjasë me ambulia, ta së kërgjeq. Nesë me më, profesor, kur të kanë mëri barbarizma, të sërë, et nga kanë morë, et nga kanë qupë, profesor, në për kamiona, në për autobusën, në për që kanë mujtë, profesor, si kumpira të zinë, drejtë, drejtë, profesor, në koks. Kuj nga shku në koks, profesor, shamet ka lëzu, mirë nga kanë pritë. Pasha, zotin, vlozmit, qipton, qipnis, profesor, hajde vërëm të hapën zemrën, shpirtin, durët, hajde vërëm, vërëm, motra, shqiptare, vlozën, shqiptar, edhe ju afru njona në nësëm tja bon, tje zoj, hajde pëtalë shëjbanesën me qira, profesor, ta 600 marka. Jo, profesor, ata mi në kam pritë, bolë, pasha, zotin, veç nga dhe shumë jam, a mirë, por i nga që të me i loke, me këj qilak, me asi, ma që gjithë kjena. Na, ta, profesor, kur të kanë mëri italian, ze shkona, shkurt, ta me, të mirë, profesor, edhe ata së kur barbariza, të serë, profesor, nga kanë gjuni për kamiona, si kumë pira të zinë, ku nga kanë gjuni, profesor, tjenë malë të robit, ku nga shku në malë të robit, profesor, dita pare, dyta, e treta, profesor, bëja gjeshtirë o konë, profesor, sa ka kalu jo, profesor, kërja ka njësë më organizua hengje, profesor. Së kur që atje, profesor, o konë një shmi e modhe, profesor, qoder e modhe. E na, profesor, aty kompi jone që ishën qoder e modhe. E publikune. Sa ishën, profesor, burra. Sa ishën, profesor, gro, qika, djem. Të kur, sa e të portokal, të në livori, në veru, pa të bërë, profesor. Më të ke vetë atje, profesor, së kur të në herë, të friti komunë. Në të vëzëvish, qatë në të kun, në po ka jam e jetike. Jëm njoftu profesor me në italian, zë shkan, i shkurt, i omel, o profesor, emnin Roberto e ka pos. E ti lama profesor, zapetmet, për ku gjithë kom e ku profesor? Krejt kompi, e këshin profesor për uj me pi, une me uj tarp, loj kompt, loj dut, loj flaksa, dikur, ja pa të niso dhe mu drejt, flëpi uj tarp zare. O, profesor, qatë notë, kërë e lamë uzatit me to, që ka për dreqin, sa jo ku në kryesorin kam, profesor, e ka marë baterin, profesor, për ki kishe piru i qadrat, shkërë orë të qadra janë, profesor, fak, dyherë baterit, e dhe që së dyrën, profesor, e ne i se profesorin a kënoqë. Po një nato, profesor, gotim ka zonë ona dhe baba, kërë e kom një nërë në babën, ty thonë ona, ti njeri, sha me bo, tek me bo, qadra e vogër, që i ka madhe, gjysa trupit, nëna, gjysa trupit, jash. Na, ta, profesor, që vim lena, e të nesë me ndyshysh, profesor, së kur me mare, ti tham nonës, tash nonë qëre, unë jëmë rritë, po du me zirë dinarin tem, po dalë që atjen malë trovit, po shes, qëto makarona, qëto me kalabolek që ne efshin, profesor, e unë si kisha, profesor, për me shqit makarona, se që të pari mi jafke dhe Roberto, po vishë e kisha muzatjet me to, e që qabëshme, profesor, para mina, jëmë se kisë unë nuk disha minu të mullon deti, profesor, a jo merë kjo më gjyken deti, e kur, profesor, pasha zotin me dursë më ka frek, e merë kjo që shdo mojke, profesor, në vëruj, sa dorin i leti, kjo që posë dreqe, profesor, e ne që sa hora, profesor, dherë dita, mu do kalzun që Kosova është e lirë, Kosova është e pambar, në mujna mu kësy, ka jo në koj, Roberto, ka jo në koj, Roberto, profesor, sa vojë, o kona aty, bëshki dreqe, profesor, i kalon fije, që që më ka vli, ma ka vli, profesor, që të celular, që është të jdojnë tiran atje, që të celular, profesor, dhe po mirë një vesh me to. Profesor, më falë, a bon vesh një moment, se po më thirë dikush. Mos për e pengoj? Jo, jo, falë. Alo. Alo. Pronto. Pronto, Roberto. Come sta? Bene? Yes, bre, yes, I love you, këmë thoni që njerë, drejtë që njerë, drejtë që zemrën të ahonë, yes, yes, I love you, yes, që li njerë vëdallë, po, ja, hirë teatr, big teatr do dona, ha, e faru begolli, profesor, okej, okej, are you have, okej, profesor, përshëndetë Roberta shumë edhe përthët të i faru këtë apën me investu në për një filjo, të me lujtë rolin kresor, unë e dashë në rëntone, shumë të,
Edhe thoni po, mos premton, po le t'investon. Okej, okay. Alo, alo Roberto, alo. O profesor Zare, këtë s'ko volë. Volte, da pejte. E që kje që t'kallë të profesor? Ki Roberti, krejt, kombi, profesor jenor me autobusa, kamiona, qysh. Ashtu, veç mu, profesor me familje, tem, Robert, të në ka pru me helikopter, drejt e në Prishtin. Edhe më ka lidh me këta tujtë, profesor, po punaj. E s'ka po punani? A, që po punaj, profesor, në u. Cleaning lady, profesor. E s'ka do me thënë kjo, unë e së di anglisht. A, profesor, kjo do me thonë, me lo, me fshi, me pastru, qatë tujnë, profesor. Herë të cilin 10 saba, herë 12 ditës, herë mas 12 vetë natës, qysht kanë qe, profesor. Sa të zvim, për me dit anglisht. Veç dy kjallë, profesor, atë të zvim. Yes, edhe në u, profesor. E kërë për mbetin këtë këshiket e mija. Qa punën patriote, për mjeni natë, mi thonë që për fshi, për thamë. Po për ju thamë për përkëthej. Merë, patriote, tregomni poezina, e keni përgatit? Po, profesor, e kam përgatitur nga eksperienca ime, nga kukës e më më talisht në Kosovë. A prej këtyre aventurave? Aventurat e mija, profesor. Shumë bukur, interesant. Oj, Kosovë, oj, kuku, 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 kuku. Oj, Kosovë, oj, kuku, kuku, e mjera unë, e lumja ti, asë kam banes, e asë kam shpi. E këshia jam, i ka zonë tri. O, bobo, shajbona vetit, mu pas këthy, pak më heret, kisha bo shpin ka tun, e banes shëherë. Oj, Kosovë, oj, ku, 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 jo në ardhëkvori, mu martu. Qika tona, shumë pëpunojnë, edhe shansat, i s'fi refuzojnë. Shumë mirë, patriote, qenë ke talentuar. E pora në kam t'im kom. Po shjetë që e keni përjetu. Po, po. E mirë, patriote, e me... imitu ndonjë këngëtare ose aktore. Po, profesor, më takne di kongë, profesor, që e kalqa Roberto, në kej di gujtë që qa, profesor. A dhe më janë i si tash? E muzika, profesor? E s'kemi muzikë, imaginoni. Kej dhe, ta? Dhe. Tëm tërëm tërëm tërërërërëm Tëm tërëm tërëm tërërërërëm Makalip, makalip, djali O, djali, altine tërërëm Për mi vra, për mi vra, për mi vra, krejt shkite, servise, të rënëm, non, jo maj non, Faruku Gulinov. Non, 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 jo maj non, do dona alë kapon, kale, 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 që ka shërëse së zdi, a jem njërësi, ka jem shokës, një që ka vish, shkomi për tush, qa. Natën e mirë, patriotë. Urdhërën e jo lutëm. A gjok, a gjok, a gjok. Pit, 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 vish pak. A ke shqiptare që kjo? Shqiptare? Ma za ma kesh. Ju e vrëp, po pak për të e vrëp, zdojt me dollë. Puja zik i kurt. O, s'ka pos, falja jo, Faruk, që ka knun kër i ka dej gruja. Se sa glom që si e ka pos. Ka e që ishin gjenonzën, dhe shkoj ke ma gjenonzës të i knun. Me e përë pite të shia famon Para përë pite të shia famon Ju fly në gjemonë të dhe o gëret bërë burë dhe se Dekën e ka posta Dhe dhe dekë me ranë se me nungë që ka e lis O burë dhe tha 50 vjetë ynë mëri këmë që me tonë Se të tha që tullë për bojmë bashkë E kësoj së për një zonën Mira, a gjak edhe ju pas këtë bërë këtheja? A? Edhe ju e pas këtë bërë? Po kanë bërë tonë, Faruke, të shka me bërën. Hallo, hallo, ju hello, po hallo, thua që po eran. Ha, ha. O, mi upe në volt, mara, s'keni volt ju këtua? I kem volt e dopta, a gjak. Inglisht që më foli, anglisht, ta që pithojnë, anglisht më foli. E unë këtë gunë s'pe marrë vesh. Me pas ngu haqizeken me vata kërë kur tëjke Milon më hyrt Vullet dhe me kofaruk nërë hengliz Sa glob këtë gungë e këshumë ditësën E ju me mësu ta shërishta Anglisën pa mendej Mirë, a gjok He? Me jo pyti shka A, qka me ndoni ju për këta të huajt? Më kejnë më shtu bre faruk për Si për i loqë zhuge Duhë me në rëndë, vëllohi zhugën në kanë jetë, a? Elhamdojla për t'yne, vëllohi Faruk, në kanë bënë e agatë mirë. I sholla, javë këthejmë në gëzime. Po,
Mare Faruk, po këta ishin qeshit, qeshit, mare, kulifore. Edhe, pi njën do sene, Mare Faruk, pi njën se plokin njën gjithka, do që i ka tonë që më ka, ka martohen me ta, o, Faruku, kukus ka ishin dë buste për vjelta, pa i me pus në pon, komen vorta, bon se lemo. Mirë, mirë, a gjokë. Ne nuk jem racista. Ha? Ne nuk jem racista. Shka i vjen kjo sës? Kjo i vjen, ne e duam zdo popull. Faruk, vish serp si dojmo. Unë yeah. Te di që pi dojmë ton, po jem kartuzna që pi dojmë tjepër. Edhe, unë e kom hollin në gjeti, bre Faruk. Pa na shkepet një qasija, mare, nesër me posën e far zjafetja, far kanagjeqja, far sënetia, që shmi të bubijat. Jona në Hingliz, tjetën Amerikë, tjetën Harapia tje. Që aty e kom hollën se që Faruk nështë e zgota pak veç. A bët me dorë se me sa pa peqen bu grumë më gjikon. Je lutë, ma zhjo. Po në halal, a? Je lutë. Mirë Rama, o, natën e mi. Urrëni, urrëni. Mirë Rama. Mirë Rama. A këtë me konkuru për artiste? Do me thënë Miriam! Miriam? Mi mrami jam Sheri Bonnie, këpër këmëtër si buni? Si. Tash, u jam Sheri Bonnie, që shkërt akraba loku, më thëro si buni. Mirë, Bonnie, prej nga nga vini ju? Pej dumnicës mjedis. Si dumnicës mjedis? Për nuk jena asë nolëtën, asë përshëtën, me dhe me kena atë mjedisën. Mirë, Bonnie, qka nga keni përgadit ju? O, vlo, kret pak se qesa erda për Suedije. Se keni qenë Suedija? Po. Si ashtu? Përsa në qaj lufta. Përsa rë bë gjysën tit. Hëtra, u bë 15 tit. U bë tit e ti ka ronë nota. O, përsa qaj këzimi! Tu gju baba, u gju nona, u gju vlovi këzimi se falë se vdojra ki e mezet. Ju tek bopët veq e me ongër ka qika. Ku, përsa ka qika qësë natës? Nato, përsa kërkuriz një pulle këshis. Ku profesor me kukuriz pura në kësham, po zotin pise fa që ka ronë nauta, se se ka posa ronë dhe kukuriz, e që o të bova vece me një këpullën. Tu që nona, më morën burin policia, më shkoj buri, anë e krej, e ti këtoj bova që bua lëho me një rarit u këthyje. Qështë të shkoj nauta e parë, bum atje, bum këtu, nauta e dytë, bum atje, bum këtu, nauta e tritë, nauta e katër, kur t'ka marë hyqim, me hi policia shpi, se na plonë shpi se kina qështë. Dytë sëba këtë, kërhinja këtë, baja këtë. Baba pa të marru një fakt djetore sa për me mujtë ma e rozë baja, kur t'kanë marrë hyqin policia. Baba me vlovin minë i rendit në veci. Këta halaka një sobë, halaka një sobë, halaka t'ku një sashë që përdojnë me përfundu me qikash, pa ja! Ata e qëllën dherën. Në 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 elë shumë, ku në profesor elë shumë. Unë me një rendit pas tyre. Kua baba? Kua vlovi? Me sa profesor kishin pa i këpicja sa dyrtore, qysh i kanë zonë, tek i kanë zonë, nuk i tja ta në kishin! Qatë zetë jetë na për klasë për kolone. Hëtra, stacion të Prishtinës, kuku, profesor! 3 bilion gjinë, shikon, 3 bilion gjinë, ua, profesor! Aty në jetëm 2-3 ditë me mërzi, me sikletë, unë gushtu, tushtu, dollëm të ranë, kuku! Kuku! Ua, sardina! Ua, skonzirva! Tu dojke, vrima, tak, tu dojke! Pja ty, tushtu, tukushtu, dëllëm blot! Fare, profesor, qa me po? Boba, me vlovin, e kështë pas rahatu bëhës tëm, qikër, e pishin qaj, profesor, ua ku në kam po? Ua fa që ju lam, e put, e përqaf, e anej, e kneje, e da ty nejtëm 2-3 dit me mërzi, po dikur u pajtume. Një dit, të një një laf, që përdoj me që për Suedi? Ua, profesor, tash nuk i thëm vetit bëni, që si kopi qita rëb, mi qitë në halet, e me flituru për Suedije. E vona punën që ishe vona, nej, se kryesoria rëpëm halet e flituru për Suedije. Kër mrejnë më atje, në vendosën shpi, në dhanë me hongër, në dhanë me pje, na qënë të doktër, na qënë të dhe varë psiotra me këshyra jena ta manë,
Na e ofru me i kry do kurse, e kryta kursin e kompjutit, profesor. Po me ndoni kompjuterit. Po të kompjutit. E kryta kursin e kompjutit, ma përë në kompjutin të shpia, u lidha me internet. U njoftova me një djallë të mirë, i qkusha, o, qysh kujke, aj! Ua, pas më kom dukat, ua, profesor! Qysh kujsh me njeve, kafsh me aftë i jo krejt! Ne ti përqej, ta vetë se po du me po qysh po dukë! Ta që zëj vetën kasit, e të qej aftina atje! Shumir, boni, a puna luani që t'inqezim, që t'kaset? Ja! Se? Si kena kushtet, kamerën, ka një kërë mund që më ratu, ja! Ju lutën, boni, imaginoni kamerën, kinëse, kishe, kini kamerën për para, ka rikën e kini prapa. Ha, mirë bol! Presër, që do kamerat është neve shkojmë, unë gjëmë. Edhe dojna mja njësë. Presër! Por nëri? A po më sheti mu pej kamere! Po jo shop, po jo shop, po mirë bol! Mirë dita, u, jem Shri Boni, që shkurt akraballaku më thrasim bëni. Masi u njoftu më basë të internetit, edhe shprehe dëshirë, më taqu, që të kaset, që kuekije. Neve kemi të kryme shkollën finore dhe kursin e rëba qepsis. Qka pëshe, pej majet gishta, pekterni në majet kres, veti këm qep. Neve kemi të kryme edhe kursin e kompjutit. Se mësë ma kishim pru kompjutin këtë, të shpia, neve s'kishim e mujt me u po, me u një qështë. U, shprehi dëshirë, ty më taknu një kanë. Pej su e dje, kura ti lëshova syt, oh, kura ti posh, ka qa dredha ty e. Kura ti posh, ka qa dredha ty, oh, m'ka shku me nja, wow, mëre me të marë ty e. Me të marë ty e. Wow, nesu e di, me që jet. Wow, mëren herë mani. Qikaq. Unë pa unë gjënë, unë pa kërë. Ma fëtë menja, që ki qepë unë pa të këtyje. Dërë. Neve këtë kina dhe së të dije, që asë mas kina neve këtë. Ere plokën e duhovëti që zhvizlën, ere! Këtë pizeshin që di pizeshin, oh, oh! Qojnë kur të apish, aman, aman, që t'ja pakli mone. Qojnë kur të apish, aman, volë. Ktheva, më stu që t'ktheva. Ka se shpreha dëshirë ty më t'a quë. Aq mundësi, edhe ti mu më ma quë. Setër, me ka që përbëndojna. Hej, shala, gjën, shnësh e mirë. Selam. Ua, profesor, ti pipish më që ti gjenoni të thëmë! Ah, vallaj, së mu i dana pejteje. Arroba më të vetë, shështë një qështë e kje? Apo dirë në heqa, ja. Me siguri po vetësh, u, ku e kam, shështë një. Pa e thashtë a dolin kretë përshë në përpjetë në për diskoteka, ma mire marë, ndë mile, ndë uje, e qësë një tërte, uuuu, qëfar tërte, pi qëqin këtë. A me banan, a me mod, a me ananas. A zuna pësë, a
Po dhe të anë anopsi. Se ta pështjeli një e kërkër. Këso herë me dërtet se përfundojna. Selam. Alikim selam. E, kështë të përse, kasetën ja qove, përgjegjën se ko morë veç garanti që kom pëlqy. A, pëlqeva ty e? Shumë keni pëlqy. A, jena shakmonte? Shakmonte jeni. E, disha. Mirë, boni, e poezin, a e keni përgjegjish? Shë. E, ku që ka shkru poezin, boni? E shkruji dhe pështoti, boni. Boni? Kur mrina s'u e di, isha në mërzi. Në mërzi e në siklet, qysh e lash Kosovën. Ho, haj me det! Isha në mërzi, dhe në atë dit kur ashtë në dashni. Rashë dashni në një djallë, që më qëkruj kje detra kërë pa unë altë. Mirë boni, a dini me imitu dikem, ndo një aktore ose... Qa do një? Po, po. Një artiste dhe ato shumë të mirë. Një hrën e motërën teme. Ah, që nuk i do e nusë, që ashtu që ishë motërën teme, hitë të dënë! Nona e madhe, djallin e kom la. Me hongër ka hongër. Që më përshkejt e mendi që sa më ka t'ir me pi qaj për s'po kam vakës. Pështë në hasë nevoje, që e kua telefoni, bëma i telefonës, me një reni të vije, hajt, kudre, thiot kudre. Ongë dhe e që ty e muë, pas dhe mi që konë për pjetë, e me pjellë si gjoja, se kënë kompira kënë këta. Shujës mënë, ësin nënës shuj, s'ki falë t'i jë, edhe i thesha t'i askaunë. E nuk si e gjithë vetëve, e modhe. Jetëra është dira se nëzikje! Kushko e murë këtë skroj, që mu munu përbire qesit është e në haaa! Shujës mënë, ësin nënë, shuj më kremove! E i dojnë e ju ke gojë! Qe? Qe atë kudër për ta thiri, qe? Qa mi boksoj tash? Alu, doze? Alu? Mësëm fishkullati mu këto? Mësëm bati mu këto? Tët! Par dy da ki ka dhe mu vizatu e hajt? Ne papu që në rekera, jetëre në rekera, pej dyre së ndirë. Ty me lënërën kujt me liftëru e jë? Shujës mënë! Usin nënës shu, e kudra sërë, wow, ma kojt nënën! Qisjona me ko para të mu e të gotë, e me të prut në djoli se bënë ma. Mirë mirë, e pas ka vjerën e fështirë bënë. Ma e pushtë, mja nisë më të kalë të unë, dhe tjera ka nisë... Sko nevoj, sko nevoj, sko nevoj bënë. Mirë bënë, të regomni, s'ka e kështyrë juve me ardhë në këtërinë? E mirë po, e mërë dhe po, ka si ta të pilqej, ta është qako mund që e zdi këto, haj, qako. Shumë mirë, Boni, falderit e krytë projim për e mos. Natën e mirë, po. Natën e mirë, Boni. This fourth video, M1. Urdhërani ju lutën. Mirë, që ka po kërkoni ju këtu? I lutëm, a dini ju ku keni ardhur? I lutëm, a dini ju ku keni ardhur? Qapo pisket, qapo pisket!
Ta kanë minerat këj Kosovën, nes për ta mineratin i s'ken pa lidhe këtë, unë jam shqiptar, unë duhet koni sigurt, edhe ju jeni shqiptar, edhe ju duhet me ka sigurt. Qëre, babgjishi jam thike si kur ka dosht me hisë bia për herë, por ka fillu tokët, më na coptu kapa kapa, në kotë fundi fillu në mishin, më na ongër, kapa kapa, po po, na hoj mishin profesor, na hoj, bili babgjishi jam thike profesor, si edhe këtat, krejt na ka lakmi, si jena shqiptar, edhe ky generali natus, ky Vesil Klark, ky profesor, ky kur u koni vogël, e ka thirë vesel profesor, o, për më mbind, mu si o shqiptar profesor, kur ka ardhur Tiranë, ka zbrit profesor, ka thonë, here I am, dem, baba dem, o profesor, më mbind, mu si o shqiptar, botën profesor, e sërt profesor si o shqiptar, i dha urdhë me fluturu me lëqet, o profesor, fillu me fluturu me lëqet, prej Amerike, vjeno, në për Itali, me qëtë një, po nërë kërku se ma fora i të Kosovë, e të rumë, i gdite profesor, e të rumë profesor, o, fillu më bombardime profesor, kër fillu më bombardime, bu, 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 kujtoj profesor, 2-3 majthushin të vargje patriotike, i kneshin ato vargje patriotike, bili u konë kjo, atë kujtohet, natë parë, kur natë ja sulmoj Prishtina, unë e ti, si dy qëqarë, thur një vargje për Arratinë. O, profesor, baba i këtë në të trima, profesor, e mledhi më halët, në si si delet, profesor, e mledhi më halën, e nisi për blasë, profesor, kur shku në atje i qëtër, bëstam, lesi i qiti bëstam, aj, profesor, për ingrej edhe bëstam më halët, profesor, e profesor, kur shku në atje i ronë pishmoni, e qështë akësi ma dheo, shpinë një, qështë e la ma dheo në rezik, u mërshin edhe atje me to fraza patriotike, i këneshin ato fraza patriotike, bili u konë kjo, ma i gojë zovit, a i këthe ma shpinën, hej, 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 mare, vojt, a i këthe ma shpinën. Se atje fillu në bombardimet, hej, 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 marewa, fillu në bombardimet. Profesor, dollën sot, dollën a profesor, o, po kur u këthyn, o profesor, ma shumë u këthyn, u që kësë e sa shqiptar, o profesor, a kjo ndodh ke profesor, gjatë kohë, kër pëj ke thiri e shtopi, ma shumë ti, më selshani a dheon rëzik, dhe lidi a kret, a shqiptar, dollën profesor, dollën. Mire, ju lutëm, ku keni qeni ju? Në shtabë. Si në shtab? Shtab, profesor. Shtab të qëkës? Po, profesor, në shtab të qëkës, o profesor, kena luftu e kena knu, profesor, luft e piska mu shku, profesor. Qatë notë, profesor, kur ka bombardu natoja, profesor, prej gzimit, shku me mërë mezen, raki, profesor, pi, festo, profesor, edhe këna, profesor, pëtë puri Kongo, profesor, pëtë puri Kongo, bili e krejt, Kongo patriotike, profesor, u Kongo kjo Kongo, bojtu ka e Kosovë, so me vëllindja jonë, na jem bitën e tu nga i saviti e na, na jo, ane, ane me goj tap to, kam e cërbia, ane luft e madhe, oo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 
ja. O, profesor, sa ishëm tuk nu, profesor, aty unë po dalë koridor dhe përveshgaj pak situatën. Profesor, kur pësha i dori kikirik aty, profesor? Qo po na i dalë këtu, ta që po ngëj muziko, profesor? Ta është dilë veshgoj situatën edhe hajtë me raportu në shtap. Dull, profesor, a i dori, va, kur erdhe a i dori? Ha, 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 ha. Profesor, a i mirë dull, ta qa u bo? Profesor, a i kreshke, profesor, ha, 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 ha. Mre, qa u bo? Ha, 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 ha. Vajta, qka u po, ha, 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 fap, hajdorin, profesore, për murit, fap, ta shajta, qka u po. Kër e pasi e kam seriosit, profesor, një që dhe njerë, ha, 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 ha. Ta shepa, qka u po, të oja ka kojt nonën, ta, me ato jam me bombardime terenin e ka po, laver, veç me mjel kumbira, profesor. Ne se, profesor, unë hajdorin, për si besesha, profesor, se që kjo hajdorin ka pas prish, edhe marveshin arë pushimi, profesor, se unë ja patalo, nisaj, per edhe u dol me vëshgu, profesor, kur u dol, fap, apu pozicionu, profesor, edhe ka po një sërtor, pap, ka qitë, profesor, e prishin marveshin arë pushimit, e prishin, profesor, kur erd, pap, snajper, për doket të shabre, profesor, snajperin dol, që ho bo brej dar, e qita, tha, ku mëre qita, tha, qita, qita, tha, dhe, edhe ku mbra sërbit, tha, shu, po pse mëre, po tha, sërbi ka ofër, edhe unë qita, po su kon ofër, o, hajdar, budala, po snajperi ta ka ofru, tha, je, tha, s'ma ka ofru snajperi, su mua pas ofru, tha, snajperi ishin li valtemin, e me pasin li valtemin, tha, ja kësha kojt, nënë, tha, trut, një vadhe, ja kësha qitë, o, profesor, nëjse, profesor, ku kesh të tregu, profesor, pjallonja dy vjet hajdarit, edhe me dole me vëshgu situatën jashtë, profesor, kuru ju këthyna ta dy hajdari sërt, ku është hajdari? Si shkurt, profesor, hajdari e kish pas po të fejume në vetë, familjen e të fejume së vetë, profesor, edhe kalon normën edhe u shku, profesor.
Po nërë se qifti tina nuk ju duhet as ushtris, profesor, as bopës vetë, as nënës vetë, as gruz vetë, profesor, nuk ju duhet, kura i mës të krejt, hesh, profesor. E ku kështu të kazu, profesor, u këthina ta dy, vabë, thash, ka u bo puna i lavre, se mu bo marak, o profesor. Thash, pare, lavre, mëre, thash, sër djenon, 50-60 metra, kanë qelë rovo. O, ku ku, profesor, u qumë krejt, pap në për pika, o në isha pike numër ne, në shok jemi pike numër 2, a tjetëri pike numër 3, numër 4, numër 5, e kështu me rovo, profesor. Edhe po vjen e proni me marë gjendje që shështë dhe të one, profesor, në pike numër ne. Kure erë të one, unë jashtë me guva gjendje, profesor, edhe unë njëse proni për pike numër 2. Tu shku në penzire radiolive, profesor, edhe pelemroj atë kolegë, thash, bërë në gati, këtë vjen e proni, mështë në dze pa pregatit, se gjithë pa pregatit për tërë. O, profesor, ku tha unë nuk jëmë shpion. Qka? Tha jojo, tha unë nuk jëmë shpion. Mure folë, thash edhe të regoj e prorit që shurgjendja atë, tha ja, tha unë në kemë shpion, tha se unë popona, tha shumë burri mirë, krejt pi të regoj tina prorit, tha e prorit nuk e di kujna pi të regojnë vishku pi një fjallët e mi jam bipësi, am doj që vella prej tina Gjemi Shiz, o profesor, fjallët e tina, ne se tash mëse pat mëlle të regoj e punën që shështë edhe letet e prorit, profesor. Nuk shkoj shumë, o profesor. O profesor, nuk shkoj shumë, profesor, mas 2-3 dite u shpal mobilizimi. Mobilizimi u shpallë, profesor, i nija dullim, po s'kam posë faje, profesor, se prindet ty në teshen, qka, 3 djemë i kam, për shemën për morë, profesor, 3 djemë teshen i kam, he, një e kam Gjermani, tjetërin e kam në Amerikë, që kjo më kam e, a mja ty qatë vene me që në Shqipnia, në Macedonia, a me që në që këtë teshen, profesor, nëjse, profesor, ka i moki, o profesor, ka i moki shqiptarve, profesor, erë, apo dom prej Australije, a prej Afrike, a prej Amerike, o profesor, prej honë e vishë me parashuta, profesor, zion, a dhe jam rëzik, profesor, edhe kur po vinë, profesor, kejt për ime një sot, zion, u mërë sola, profesor, edhe për delë për përshëndet komandantit, tha, ju falimderit shumë që këni arë, ju falim derit që ju kini përgjigjë thirjes atë dheut. Profesor i majke e politikë morali, theshëm, një orë, profesor. Edhe pjithet komandantit tha, t'ju thëm të vërtetën, sërbet janë ardhacak në Kosovë. Ne jemi vendas. Qështë më kryesorja, sërbet me të vërtet, arsenarin e armatimit e kanë të forë. Edhe, më na vra mujnë, a shpirtin më në amarë nuk mujnë, sepse shpirti fluturan e shkat të zoti, o profesor, apo do profesor, apo osë, va, u qunë ko profesor, përshëndete, komandantin përshëndete, profesor, nese, u bo qa u bo atyt, nese, me profesor për presin, urnit të shka për thëj, që shpo thëj komandantat, kur arë profesor komandanti, o profesor me du në gjepa, op, një një masina profesor një kolit kozme, blablabla, ja të edhe, profesor, para kome, tjetri profesor një krakacija, për tëtë komandoti, qilë rovë, ishtini me qilë rovë, profesor, o Allah, ishtini me qilë rovë, profesor, e qilë rovë, profesor, u ladhe dikur, kur du njoni maj meshëm për i ty në profesor, për më lidhë pare prej ushtorve, tap, edhe përshko të komandoti, ta zëtë një që paret, meri paret e meri argat e qili rova. Se nërë nuk jena altu me qeli rova, po jena altu me qeli kufinin, e me i anej kufinin, e me shliru venin. O, profesor, valaj që ataj kanë qeli kufinin, profesor. Unë e me sytë mikun, po profesor, si këtat nato se ni, të angër para kikirika, profesor, o! Merë, je lutëm. Tregomni, qëka da këni përgadit ju? Profesor, unë në lupë, profesor, e kumë posë pseudonimë në automat, se gjithë dhe kujnë automatikisht të i tregajsha se që shë punë atje, e atje, profesor, edhe juve automatikisht ju tregaj se që kumë pregatit. Unë e kumë pregatit një tregëm popullor, një poezi dhe një monolog, po vazhdojna prej tregimit popullor, profesor. Qëtu është një gropë shumë e modhe, qëtu janë tre vetë atë natës, profesor, edhe filloj në këshyri në gropë në sështë e fillë. Edhe filloj një stilë gropës, profesor. Kjo është hera parë, profesor. Kjo është hera e dytë, profesor. Njerën e tretë lodhen, profesor, edhe ullëm e pushuk. Ullëm e pushuk e shoj një plaktor. Plak i po vjen, profesor. Edhe, profesor, për përshëndesim plakin. Haj, plak i pjakten. Ha! Ata, profesor, për përshëndesim. Pra, plakin. Haj, plak i. Ha!
Edhe profesor u ofru plaki, po fol me ta marapo, marapo, se në ta, qka i keni zgurgullu si ta, qka po më noni me dit kitë grobë, qka po me juve, s'poleni, se më pa e dit o bu nërvës, për profesor plaki, dhe po po më noni me dit se a kanë gjujt ata gjatë bombardime, këto, a kena gjujt na, dhe je, plaki për tëtë, as ju e as ata, po është një aktor i njërë Kosovar, si vjen e merë dhe e më të me thes, e tele mon koncerti, ja është profesoro. Merë, ju lutëm. Poezina e keni përgatit? Qysh profesor? Poezina e keni përgatit? Ma kujtu të kuzhinjeve e shtopit për gjesu profesor! Sa shko isha kuzhin profesor? Ja bësha qapo për të që dhe ke qe pozi Poezi, poezi, profesor. Nese, profesor, poezinja ku kushtu dashur estime, profesor, kure ku me dosë për shkun lufti, ku më thonë, zemër, prit! Edhe po prit, qa po bëhet, profesor. Tash, dashuria prit. Avatani nuk prit. Edhe shkoma në luft, profesor. Poezia titullohet dashuria dhe lufta. Atë kujtohet kur takova sa automatikisht në ty u dashurova. Me automat të luftu automatikisht se të kam fillu me sulmu. Për një moment automatikisht automati pa municion unë ka qëllu. Edhe në atë moment unë e municion këmë kërku. Por, momentalisht edhe automatikisht zërin tënde e kam dëgju. A ka një makijato për mu mërej! Kja do me thonë, kur unë e lëpsh automatikisht municion për automat me luftu të lëpsh e makijato për me pina, bashkë mujna me jetu. Mere, ju lutë me, qka ka ndodhë me këtë vajzën tani? Ju mdo, profesor, edhe ishtu ku mga busi ju mdo, profesor. Se kur ja bëjsh a zemrë, hajde me mund luft, dhe kjo ne këm trupin e manikemes, mu nuk këm rrinë një forma mirë, a ne e knejëm, vajzë e këti personaliteti, shtëp, tëp, tëp, shko shqip, kërri fikte, kërri fikte, profesor. Se qa ditë kër erdhën Prishtin, profesor, e kesh vesh uniformen e tynet natës, profesor, shka e ke mas tyne si kudra mas qeve, profesor, tri janë ditje Prishtin e ziu, profesor, e një ditë, profesor, përshat e kaficat, ajo në këshur ke mune, këshur shapo, zdoj shami fol, për zdoj shami fol, edhe nuk i fol, e qatë natë, profesor, po tjirë telefon, ta zemër që po bon, unë e njoftë anëzo shumë mirë, profesor, po bon a kështë për një, thash, vom e ndëprejt, anë vërtet në erën e parë, kur tjire a petë në erën e dytë, thash, orna, qka për dënë, ta qka u basë, po mundu nëshme ndëgju të realitetin anë e këne, thash, fa realitetit din të pulla e kamionit, fa realitetit, tha, po qështa, qka është ta puna u qëkës, u qëkëja banecat, u qëkëja lokalet, u qëkëja nej, u qëkëja nej, profesor, mund vish, mund mledh këti shka, qëtua, profesor, dha, edhe më shela telefonin, a, pet, po dhirë, thash, mim, zani më sani, on e du me fol, thash, kushta kalon Preshevën, Bujanovcin, e Medvegjën jashtë kufive, tha NATO. Thashe, kusht i ka morë kufit? Tha NATO. E kusht ashtë ta ka shky Mitrovicën, si mocën, gjysën a nejure, e gjysën kë nejure? Tha NATO. E, thash, grabuja e keqe. Ti mu për mi këshirë cik rime ta. O, profesor, unë në kodë fundi, profesor, po pi fanta. Edhe shokë për ma bojnë po fanta. Zona, profesor, vish nëse është nevoja, profesor, as shpinë e bardë, atë kena me lotë se qka është e jona, jona është edhe pik, o, profesor. Mirë, automatik, automatik, ju lutëm. Automat, ha? Po, profesor. Monologën, e keni përgatit? Monologën jo, profesor. Se nëse keni përgatit? Se jo rasisht, o, profesor, jo rasisht, profesor. Na kena luftu, e vërtet është kena luftu, profesor. Po nuk kena luftu për këtë ditë rajshme, o, profesor. Kjo është liria rajshme, o, profesor. Qa ditë kër është palë mobilizimi, profesor? Jo e këshin këta tonë, shkojshin Shqipni. Kër shkojshin, ata dhe ishin ju Kosovaret, fare për luft nuk keni. Gjithë këndej ku firë keni arë. Dja është lirun, profesor, vishin stadion, na moshin koncerte, dhe të marë ka hymja, dhe të marë ka, profesor. Vjena e mberi drizi, profesor, unë jam kjo, unë jam bëhaj, unë jam arne, unë jam këne, lypë më njeftu dhe me papë gjushin të, po, profesor, se po tutet po jetë kush pa e njeftë, e ku ke dja, profesor, ku ke dja, ku ne vëjit ke, profesor, me ushtru një si speciale, ku ke, profesor. Edhe profesor, jo thjesht profesor, po shumë seriosisht profesor e kom, une nuk po pajtona hek profesor me shi dit, se kjo është një rije rajshma profesor, e une jo rasisht profesor, po shumë seriosisht, nuk e kum pregatit monologu se e kom një letër prej një shokut prej burgut, profesor, se 7.000 vet, o profesor i kemi në burgje, a me në kush për ta, profesor, e nëse kom mundësi me lezu qatë letër ju kësha lutë, profesor. I lutëm urdhën. Jemi ata djemë tu, që patëm fatin të përjetojmë dy rrugët më të vështira të jetës. Luftën dhe robrinë në burgjet sërbe.
jemi ata që patëm fatin të vritëm për lirin e vendit ton. Jashtë e brenda vendit. Të pushkatojemi e të masakrojemi me duar të lidhura, pa dalim vepre. Vetëm e vetëm se jem shqiptar. Ne i lutëshim Zotit për shlirimin e dheut. Kjo na lecon të barën e vdekis. Më në fund, liria dheut më bërriti në trualin e përgjakur. Por, pa ne. Po dëgjojmë se dheu ynë është karkuar nga barra e robriz. Por, pa ne. Dëgjojmë se atje njerëzit marrin frymë lirisht. Por, pa ne. Dëgjojmë se vendi ynë ndërtohet, e rindërtohet. Por, pa ne. Pa ne, ju jeni të lirë. Mendoni edhe për ne që nuk jemi pran juve. Mendoni për ne që vuajmë e përbuzimi larg e larg syve t'juaj. Mendoni për urin ton edhe jafton. Të dashura nëna, të dashur vëllezër, të dashur shok e miq, krej shpresa jon është e ju. Ne shpresojmë të fjala juaj, të zëri juaj. Po mos vallë ne jemi të pavlefshëm për juve, ne qindra e mira shqiptar të purgosur në përburgjet sërbe. Kosovë e dashur, ju falenderojnë nga zemrat ngujuara, shumë shok, miq, dashamir, student të burgosur në përburgjet sërbe. Ata jemi ne. Faleminderit për këtë mesazh. E kryt provim për nos. Faleminderit. Aljok, aljok. Ah, Faruk, bre. Që këtë djallë me ka këpu të kontë. Më ka shti djallë me vej. Unë i kam edhe tre djemë. Po treti këm posë në venë, aty ku i ka li puna. Vesh për sugarit se këm ditë te që tash. Sa glo me vajt e kështë bashkë me që ta në përbuzhe të rbisë. Uuuu, fa.